Shore e erdh kjo. Pa, pa, Doktorica, ka pi thuj. Shore more erdh kjo doktorica. Pa, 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 pa. Po çfarë doktoriceve, pash zotin, atje në sheher i ka dalë muhabeti dhe, dhe me ke pasi, çka pi thojnë? Inekcia. Inekcia, po, po, e doktoricë. Edhe në ka ardhë në katun këtu mend me najqitë. Po ka shku ai katunari jonë, ai atje në atë navën, atje poshtë, ai magari, ai viçi, ai muzati, edhe e ka marrë për grua e ka marrë. As me vetë, kush a, kush nuk a. Po, pa, pa, që do që s'po vesin gabim me pshe që tash. Ngoni me mi që po ju thom. Që kjo farë doktorice. A. Që kjo ka me na çel punë krejt katunin. Ka me na shashtris krejt burrat e katunit. Edhe gratë bile ka me na shashtris. Vallai. Ja, pa se s'ka osha na qetë këtë të loshe neve na për shpia. Si ti atë? Ha, këshyrë mi punë të tona, aja i ka të veta. Fundja, ftyrën e vetë edhe burrit vetë. E, mirë e ka pasha zotin. Mos u ban budalla o ti. Kjo, a vëshar qysh hecke, tap tap tap, rakatak tak, rakatak Këtë tak. po shkon që Po, si me ka pos me na thesin hina shpi. për shpia, edhe gratë, edhe çikët, edhe mend ka me u qitë edhe aty. Kur të hinë shejtani me në shpi, s'ka, s'ka hajr aty. Kjo ka me shit men katunin tonë. Po, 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 po. Se a e po, e, qysh na provokojke. Na pa neve. Na po neve. Me na provokojke. përshini na këshirë ke kështu. Kjo do me na shit men neve këto. Moj ne men. Mara ka mi prish edhe burrët e katunit pasha E, zotin. o, ato, i të shpa shibe. Llom ka me na bo. Pa e fundi, s'ka bre shka të hinë shpi kjo. Ti fol me gruan tonë e thuj që ta s'du me po. Tu hi mrena, mos ja çel derën, edhe Pa i ti, S'ki e punë me thu, ta. kjo, kjo vet hi. a e lëm. Hajde këshymi na punë të qera se... U, ka dole besoj. Gjeva, e e të folë për shejtanin edhe në ferra këtu në zona pas zotin. që. Na ka ardhur një kohë, i keq. A këto gratë e sodit, për me i vapë krye të budon, një se do të rëzit, po ka të me Hajde, aj fisnike, hajde. Ul. Amon erdh. Erdha, po vetëm qysh erdha. Pse? Tjetër erdh, ja hajde merrem atje, ja del në fund katunit pretëm. Pse, çka ka ndodhur? Mos tha kush me fjalë të keqe. S'vetën sen pa më thonë. E tu ardhë kënejna krejt më këshërën si kulqedër. Pe di katun është tu, keni tjera huje, tjera adete. Jo, bre gru, mos u ba marak ti. Lej ata çka flasin. Unë të njoh ty, kush je, çfarë je. Mos u ba marak ti hiç se ta lënë flas me ta e mirë na vesh me ta. Ti mos u ba marak për asnjë sen. Po, po, veç lutna kur t'ja nisin me fol tani na për katun, mos ma ço kryt. Jo, mos u ba marak ti. Se unë veç jam të i këqyrë. Edhe jam të i prit, se jam kallëzë me qefin aty. Se s'kan ata tjetër punë. Po le të mirën ata me gratë veta, e le t'i këqyrin gratë e veta, e jo grun ti. Oh, mirë se erdhe mirë. Mirë se gjeta. Po qysh jeti, a je mirë? Po, me thonë mirë, mirë. Dakika, dakikës, mo pleshni. Mirë, mirë, shqyr pej zotit, mo po mirë po dukësh. Po, po, po ty qysh je, shka po thot katuni, se une s'kam dalë shumë ditë. Oj ti ve, ma thonë e mirë, po ka katuni vëlla, kur qysh nuk o tu sill puna. Pse? Shka pas ka ndodhë? Unë kur gjë s'kam ni. Po, bac, ajo doktorica, motra, mësusa, shka është, se, se njeri gjallë asoj se një bjen fije shka është. E, shka ka, jo, shka ka ndodhë. Po jo be bac, hala me ndodh, s'ka ndodh diçka, po thash me fol pak me bo këtë muhabet, so s'ka ndodh naj sen. Edhe kogja po enët në për katun, po veshet si në shehër. Vakt e pa vakt nëpër katun hiç nuk i ko dokat e mira fort. Mhm. E kuptoj mërzinë tone. Po edhe të katunit duhet me ba kujdes. Derisa nuk ka bo problem kurkush, as katuni s'duhet m'u mërzit. Ajo është e sherit, është me shkollë, edhe nuk duhet para kohe me paragjiku. Ani, kryeplak, ani. Veç nuk janë shenjat e mira fort. Po, masi po thu ti, po presmi. Hajde mos e bani të madhe, se s'keni pa gruje të shkollume, rrini qetë, edhe kurgjo mos bani pa lidhje. A more vesh? U bo kryeplak, qysh thuni ju? O djem, a e kryet naj punë be? Se m'doket na erdh dita edhe neve pak me pushu se... Po vëllai, punë, punë po kryen, po, gajle s'po kryen. E po. gajle s'kryen kurrë. Jo, jo. A di, kjo nusja që na erdh këtu në katun. Po, po, po. E, kjo doktorica. A di çka kam ni? Nuk po folën fjalë të mira për këtë. Jo, jo. Ta shoh zotin jo. Edhe me po po shihet. Po, po. Ngom këto se po na nin dikush. Kjo nuk ishte e hajrit e lame. Ja. Jo, vëllai. Ngom e të jam tu folë këto. O, të të ngu, po jam folë, ti veç folë. E, qashtu. Kjo doktorica. Ish kanë e martume. Ja. Po, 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 u shif ke be, na e diktu mësimin njerë. Ti i dikton me njerë? Po, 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 kjo ish kanë e martume për një burrë tjetër. Po, po, po. Po, Edhe ai burri e kish diktu që kjo, jo e hajrit, lavire. Lavire kjo, po. Edhe që besa kish vendos, e kish përzonë pi katunit. Po para se me përzonë ishin mbledhë krejt katunarët aty, edhe ja kishin kallzu udhën edhe pin atë katun që na ka ra hise neve këtu në katunin tonë. Ky joni, mos jeni be tu ngut? Jo, be shok. Nuk o be nashta bash ashtu? Pse? Bash, me ardhë e martune, me ardhë këtu, edhe me muen, po është nalt, Fikall vet, pa kërkon. Nashta edhe ky joni s'e lejon bash, bash ashtu. Ngoni këtu çka po ju tham. Unë jam ka menoj që me shku te kryeplaki i katunit edhe me i kallzu fije për fije krejt çka tu ndodhë në këtë katun. Hmm. Unë jam konë te kryeplaki, se bash mirë që ma shtine nërmen. Gjykshi. Po, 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 po. Kesh, e ja kallzova këtu hallet tona që kim. Edhe? Po ai pak ma silli si për akulla, tha, mos u ngutni se jo s'i dini qysh janë këtu me shkollë e qysh shkojnë këto punë. Kryeplaki. Po. Hej, zot, zot. Kshyre mora, edhe plakit katunit m'duket ja paska ba menën shosh. Ja, më duket i paska hi në hoj edhe, edhe atë kryeplakit. Hej, zot, zot, kshyre. Ja, ja, ja. Dita ka nërë. Ja, vëllai duhet me shku te ai shoki jonë, Që e ka marrë për gru e me i kallzu fije për fije se çfarë gruje ka marrë. Ashtë ma mirë me shku me i kallzu. Qyre, mirë e ki ti. Sa fol me shoke, me katunor, nëpër katun këto fjalë, ma mirë shkon i kallzon Artonit e ndoshta ai ja çel pak sytë se vallahi telashe. Çka po thu be ti? Ha? Ma mirë me shku. Hmm? Po e zotin se u qorru ai budall, krejt. Nuk ka tu e ditë se çka ka në shpi. Atij do të m'ja çel sytë me gisht. Se sot u po. Po, po, po. Hajde, hajde, çu, çu, çu. Des. Hajde se hecë. Ti ki me fol me Artonin. Po, po, se ky i di ma mirë. Ti aty lëshova sytë E kur o t'i pash O rruza të nerfit E qeki Qeki Artoni Kush? A e një semi O Artan, hajde këtu, hajde Po Artan! Hajde pak, hajde S'ka vakt o burrë më mirë me juve se Po hajde marë, hajde, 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 t'i ndrojmë një ti muhabet, o Artan Hajde, hajde, hajde. Shyqyr që ka pasajt në i pari se ti ja thojmë një ti muhabet se ku me ditë kështë më... Hajde, Artan, ulës. Pa e një semi Po mirë more burrë, shaj ki punë të, e mirë, po Valloj na, mirë. Shnash. Shyqyr, shyqyr, shyqyr. To po nuk ka pak, to vytë. Qashtu, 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 qashtu. Po jo? Mirë, mirë më dhaj që dulëm që thonë nëpër tu sjell nëpër katun anej knej edhe ulëm me këtë shokin tem dhe me pushu. Bad javë gjysë, po kena punë kur gja, e që edhe Ja, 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 keni qenë ka pak. Që është me punë të katunit. Po. Jo një anë e mirë, jove. Nga Artan. E kemi një hall. E thash të folme be si burrat. Hall. Për qatë nalëm. Po helikopter, çka paska krizë. Kallzonëm, çka ka të ri. Ki shok jem do me të kallzu diçka. Mm -hmm. Po të le të mese mes neve treve. Po të dole jashtë. Na të kemi shok pi n'fëmini, edhe në shkollë kina mësu bashkë. Mirën e të keqen kina qef m'ja kallzu njëri tjetrit. Po edhe ti çka do që të nish diçka, na kallzo neve. Po çka jemi na? Qashtu është. Po shok, po folni shlirë. Fjala e dashamirit gjithë e mirëseardhur. E dini ju. Qashtu është, qashtu është. Po, ngom këtu. Ti bi këti muhabeti shkurt. Ti qëtë nusën që e ki marrë, që e ki në shpi, e njef mirë ajo? Besa, me thonë drejt, e kom prit qëtë muhabet, ma mor menja. Se qysh jeni jo, qysh ju njoh une, juve nuk ju bëhet qefi pse nusja po ecë vetëm nëpër katun. Mirë! Mirë, shoq, mirë, mirë, mirë. Po, masi pe dishe, kjo është puna jote, s'është puna jonë. Po. Unë e diçka tjetër dashta me të vetë. Të kena shok, je i katunit, dojna. Fol, fol. Të keqen, të mirën e dajna bashkë. E... A ja din bre historinë ti kësaj grujes tane që i ki marrë në shpi? Ngoni ça p'ju tham. Kjo punë nuk është për juve hiç. Unë i di krejt. Edhe s'ka çka m'ju interesu. Qysh del e kur del gruja jeme? Po bre, po, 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 po. A e din se ish kon e martume? Edhe e lëshume? Po burra, na ma lënë qeti. Po, po e përsëris edhe një herë. Nuk është kjo punë e juve, nuk keni çka m'u marrë me këtë punë. Ka dalë, Artan. Po mos e merr me gjym këtë punë. Për një nuse do mu prish me këtë katunin. Po banë kështu. Po shok, p'ju lus diçka. Mos u merrni me këtë punë. Ju lutna shumë. Ta dini ku është kufini. Mos ma kaloni, mos ma teproni. Unë e gruen teme e njoh. E di që kon e martune. Po, o kon me i katun. O kon me i farë burri, që besa i kish pas thanë vetit burrë. Po edhe në katunin e tij do tipa qështu, sikur jo, fal, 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 me llafet katunit, e ka u nda pej grus. Po, po, unë i tham vetit, ka gjej farë burri, e di kon e kam gru, e qysh do të me kon gruja. A morët vesh? Mirë, shok, mirë. Masi pe dishe, na fal edhe neve. E, na i ban hallall. E, ju hallall, se unë i kam 100 punë, nuk kam punë më mirë me llafet. Të kota, po pjellës edhe i herë, qeni punë të juve. E lënë më rahat. Hajde mirë mbeç. Hajde me vetë që këtë sakit sa është. Në ma vonë që është kemi kallzu. Prejani shpati, o qilqo basit, o, o, e, e, e. Ja, ve s'mushët me në kibat, jo. Ja. E, more zot, more zot, more. Hajde me të shka s'ni njeri. E ngove more shka tha? Kush? Kush? Ki shoki jonë? A, ki po. Ki. Për atë burrin që e ka pas gruen e këtina, në atë katonin. Po. Një thofshin burra tina. Dhe? Kesh, kesh për terja ku si. Ai e ka mbrojt nderin e vet, e ka mbrojt nderin e familjes, e ka, e ka mbrojt edhe e kanë përzon pik, pik, pik katoni, edhe ki një thofshin burra tina. Po, ki magar më në kanë konkret. Po çfarë magar, mare, muzat. Muzat. Bash muzat. Muzat. Po këshire, kjo kon burri mirë ama, ama si ka bo dikush naj sehire, nashta. Jo, be çfarë sehire, po nuk e zabe sehirja këtë. Hiç s'dihet këto. Po shë zotin mirë ka shku me ej. Se di mena një kanë bon, dhallë kanë bon. Qysh jo. Ngom këto. Na duhet mi përcjell të ditë. Edhe këtë Artonin, edhe këtë Susën, a doktora shkon. Doktoricën. Doktorice, po. Tu ka me dalë diçka këto. O që besa, shka dojë në dalë se as nërmen nuk i kam e përcjell ma. Me pa atë gruen e vetë, ku naj vend ma të keq, hiç nuk më intereson ma. Se di që veç është. Mos e ngoti ata. Po na Në zoft mi kesh dikon diçka. Kena me qitë në shesh. Kena fmi, kena gra. Do të mirë ujtë. Oh, Vallaj mirë e kije. Pasha zotin po. Jo dy sy, po duhet katër sy me lëshu edhe me i përcjell. Ka po shkon, ka s'po shkon. Po. Ani pse mbahet e meçme ajo? Sherlika. Sherli. Ani neve. Neve ka, ka gjetën. Ani që që mon vetës, e di, e ki po, e ki po kur vjen pionena kështu. Po. Tak, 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 sherlika. Po. Neve ka gjetë neve Ajde mashtru. se e kallzojmë qefin. Ajde se jena, si jena muzata, na po, e ka gjetë atë shokin tonë budall që të me edhe, e det, ka hajde me mashtru. E, more zot, more zot. Ti që ba more budall, tu kanë nga të menve. Pasha zotin, mend t'ja qiti. Hec, hec, hajde. Hajde be, hajde shkau bum. Hajde, Sha, hul, hul, shaka hul, kri, shaka kri, sham ke thirrë me kaq nxitim. Shau bum. O, po mos u ban edhe ti trullan si qaj Artoni e këto qerë kojshi që janë të lena. E be shaka bova ki, hajde. E di në qatë punën që dyshojshmi. Po, po. Dul shesh ajo punë. Kjo nusja re. Shumë shpejt ka nisë mi kallzu kont. Prom. Po. E di që të re, tu ma vera me flet. Dola pak, thash, dal jashtë i këshiri, thash edhe gjanta janë rahatua jo. Hop! E zgata krit poshtë. E pa është këtë nusën. Jo, bre. Veç vet! Shka je të fol. Dol, i te dera e kojshisë. Ti e di, cillin kojshi. A bash te ai shkuna? Mos përmen emna, se po na nin dikush. S'o kështu. Jo, s'ka. Ngom këto. Bash që ati ku po menon, që ati o kanë. E kishte marrë një shtjellak që mos me di këtu, a me djenë. Edhe një shkop për tore. Ama, unë e diktova. Nusja mirë, në pik të natës të shtëpia kojshisë. Ku ke pa kështu? Pa burr. Pa burr, veç pa. Av, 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 av. Qe besa duhet me fol me kryeplakun. Po edhe me Artonin po. Jo, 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 s'ki shka mi fol. Se e gjen një arsye tjetër. Na e zojmë edhe ma keq, se ajo i ka marrë, udhët e këqija, kina me zonë, na ish mos i gajle. E u bela u hebi. Mirë me të shoqi Na, a për mirë të folëm a për keq? Pse unë shka u bo? Ani shka u bo? Qëto ditë, Kjo far doktorica koxha po sillet nëpër shpijat katunorëve. Po. E nitëm që u konë edhe te shpija jote. U konë, edhe? Po mirë, na a të kallzum tyje për me marrë naj masë naj sen, a me kqyrë me shfrytzu rastin edhe ti sikur këta tjerët. I që këtë në muhabetet e pash zotin. Marrë. Po, ti a na the që është konë nuse e lëshune. Ti ke thonë? Po. Lavire. Qatë edhe ti e ke thonë? Po. Ko me na i prish krejt katunin. Po. Po, edhe? Ka ardhë për zorin tem, ka ardhë. Nuk ka ardhë për zorin e vet. Bile dhe burri vet, Artoni e ka ditë. Kshi, kshi. Edhe qysh kqyr me arsyetu tash ky për vete. Po, ki. Paska bo për vete. Po çfarë zori bre ke pos ti? Që be ku i ke pos dosta s'është me lyp dermon prej neve, po me lyp prej saj. Na shokin. Nuk është ky zor që mujtën me kry dostat. Janë punë mbrendshme të shpijës, nuk ju interesojnë juve. E dish na. E paska shti n'grusht edhe këto më doket. Het, hup! Hajt! Lavirja dreqit, edhe në shpi m'ke hi këtu. Hup, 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 het, sytë mos t'i shoh. Hyja zik këtu. Po ka dalë të kallzoj. Hec more hup. Po qysh s'po t'vjen marre, burra tu marrë me gra. Ka dalë njerë të kallzoj se shka u kanë puna. O, s'po du hiç me dit, hup pi këtuhit. Hup mos t'i shoh sytë. Shka u bo, bre, shka u bo, sa atje në mal po nini, shka ka krizë? O, kish ardhë, kish hi mrena. Jo, bre. Tu këshyrë me ma, me ma kish tranu me gru e me qikë, tu më tu munu me mësu me atë mend të veta që shiko. Haj me det, haj me. Hajde shkojmë çajtore, pim ka një çaj, e folmi, e i kallzojmë edhe kryeplakit se shaka Jo, ndodh. në çajtore hiç, po drejt e te kryeplaku, se me bo, hajde, me po e Artoni, e me më thonë, ai sen që besa e vras edhe ata dhe gru. Burrë e gru, dy t'i vras. O, hajde shkojmë çajtore, hajde. Po, hajde shkojmë te kryeplaku njëherë. Direkt. Hajde. Hup! Hup bre lavire se ma prishe shpit! I ke me të me me smu mua e gruen e fëmijë këtu. Hup! Hup më shok të bari! Lavire e katonit! Du më tjeta kryeplak. O, kryeplak. Ku do qeta? Kryeplak. O, kryeplak. Ajo, Ajo, mësusja. Po, mësusja. A, do Ka dalë bre? Folni me rënder njoni, njerë njoni. Shka mësusja? Kryeplak, ajo nusja se po vjen edhe marre mi thonë nuse. Ajo sheherlikja. Na të patëm kallzu që do me na bo belo ajo e ti na i dilshe në krah. Kam dalë në krah. Po, shka pas ka bo vaki? A tu shku te shpia këtij? Edhe i ka thonë që m'ja marrë qikën edhe me mësu. Na e dim që shka, shka mëson ajo. Po don me ma mësu qikën, me ma bo si vetja. Bile edhe grus ja kish mush menën. E që më shtini me rreh grun pa pik faje. Ti paramenoj tash. Edhe me gru më ka shti n'belo. Po mirë be djem. Pa keq ka na me mësu e me lexu qikat e reja. Në po doni me lanë fëmijët sakat, pa mësu qysh keni met ju dy. Një letër me na ardhë pi gurbeti, s'ka kush me na e lexu. Marre duhet me ju ardhë. Po be kryeplak, po po. Qe shkolla çka i ka bo asaj? A je tu pa? Mend do me na i qitë. E m'u dash na fëmijët me mësu, do të mu konë një mësuse e ndershme. E jo si kjo që hec ditë natë, natën këton veç vetë. Po, pse kjo është e pandershme? Shka paska bo? O, na e kina pa që të di, unë edhe ki, vetë me sytë tonë. E kina pa natën tu shku nëpër shpija të katunarve, n'atë shpi, këtë shpi, vetë, del, mbulohet, shkon në shpi. Ej, kuku për mu shka na paska gjetë. Po, mos e paragjykoni para kohe. A e kini vetë, pse ka shku? Çfarë zori ka pas? Po, pse me shku natën ajo? A pak është dita e gatë me shku, po natën i ka met me mujën asaj. Po, po de. Hajt shkoni, e mos bani ndonjë marri. E une shkoj, une e foli me nusën dhe me djalin, edhe e rregulloj këtë punë. Që me esni. Mirëmeq. Hajt mirëmeq, bre plak. Mos janë mësu. Qysh me gruaj pes me t'i thonë ty këto fjalë? Po ti për të mirën e tyne ke shku. Edhe ai më tra nuk ka që më. Po bëjmë si më marak se pesho që i kanë të pru. E unë e mirë më vesh me ta i drejtoj këto punë. Jo Artan, nuk ban kështu. Ma mirë o me shku te kryeplaku mi sqaru këto punë. Jo, ça ka me lypë te kryeplaku? Ai mu më ka ranu, edhe kështu që unë e zgjidhi vetë këtë punë. E zgjidhi këtë punë si burrë. Mos më ban edhe ti si këto fanatikat. Qysh me zgjidh këtë punë? Mu prej mu vra? Unë thash për në fillim që kanë me, kanë me bo diçka ata. Më thojshe rri rahat. E tash je tu dash me bo bela me katun, e me na dalë zoni i zi. Unë mendoj se sa ma shumë ta bojnë atë madhe, qaq ma keq për neve. Ani, ani, ani. Shkojmë te kryeplaku po apet unë i drejtoj këto punë. Mos u bë marak ti. Po bre po, më kallzun. Po nuk ma kallzun krejt muhabetin që kanë bo. Ato erdhën mu kajtën. Edhe nuk më kallzun krejt marrinën që e kanë bo. Po ti nuse, qysh je? Mirë jam, mirë. Jam suna, nuk është se i fte. Sa që thejmë, gjithmonë janë ma të forta, unë jam e vetme. Veç s'po du me hi n'bela Artani e me na dal llafe ma të mdhoja nëpër katun. A bëm ti nuse, për çka ki fol? Për çka ki shku te shpia atje? Po, me ma bo hallall. Po du me të vet, si çikën teme. Më thanë se edhe natën ki shku nëpër shpia tjera. A ban me m'i kallzu krejt? Po, krejt po t'i kallzoj, po nuk është e drejtë. Po le t'jetë mes neve kjo. Te ato shpia që më keni pa natën, e ka ditë Artani. Bile ky më ka çu deri atje, po masi janë kon punë të grave, ky nuk o hi mrena. E kur jam kthy, jam kthy ose me naj fëmijë të atyne, ose kur jam kon ma afër jam kthy edhe vet. Po pse ki shku? Ta jap besën se këtë muhabet nuk e nxjerr jashtë, po veç po du me ditë të vërtetën. Po bac, këtu në katun shumë gra kanë probleme, smuja, me shnetin. Unë jam infermiere, po shumë kom msu prej mjekëve edhe tashti shumë smuje di me i shërua. Shumë gra për një ilaç të vogël kanë duru dhimta shumë të mëdhaja. E disa i kom këshillu edhe qysh m'u kujdes për veten. Mu po më dhimen, se kërkush asnjë ndihmë nuk jav jep, as në doktor nuk i kishin çu. A moj bijë, ti këtë punë mirë e paske mendu, po kjo punë nuk bëhet kështu. Një herë u dasht me fol me mu, unë kam me lypi hyqymetit, do ilaçe dhe do pajisje. Krejt çka i duhet një doktorit. Ti ki me kqyr ato gratë, ke me çelë një ambulantë, edhe atëherë kanë me ardhë krejt gratë e katunit. Nëse e bani këtë, keni bo sevap të madh. A e din sa gra keni me pshtu? Nuk i çojnë burrat e vet në shehër, e bare këtu ta kenë. Shkoni ju te shpia, Se unë e foli me ato edhe me krejt katunarët. Unë e çeli ambulantën edhe unë e zgjedhi këtë punë. Ti moj bijë krejt kanë me të kërku falje. Rrafsh o kryeplak, kafsh faqebardhë Zoti të rujt për këto fjalë të mira. E kam edhe një lutje. Kisha dash prej teje me fol me katunarët, mi pru edhe fëmijët këtu, Me mësu e me lexu. Këtë punë shumë mirë e ke mendu moj bijë. Të lumtë. E di moj bijë. Unë e di se ka këtu objekte të shprashta edhe e bojmë një vend për ti. A bijë, Qysh po thue? Faleminderit o bac. Sot s'ka kurgja të reja, hiç. Pritmi, pritmi. Po ku jeni be, o? Ku jeni be se u myta tu ju lyp? U, që ku jena na, po ku je ti se? Qe be tu ngajt juve tu i lyp, unë na për katon. Ki be shka e dajt në frymë. A ka naj sen të re diçka? Ja, kurgjo? Ty jena tu të prit. Hiç. Am të re nuk ka. E që të shtrit, ho? Hiç, të të voj. Sot s'ka kurgja, hiç, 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 hiç. E di çka ka të re? Hajde. Çka ka? Ka. Ka diçka të re këto. Hajde, fol, hajde, fol, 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 fol. Mësusja. Shka mësusja? Shkollë. Shka mësusja, shkolla, Kush shkollë? shka, kush? Kryeplaki. Shka kryeplaki? Mësusja, shkolla, kryeplaki. Fol more se na plasë mo. O, kryeplaki do ke me çelë një shkollë. Çka i duhet kryeplakit shkollë more? Po Po mësusës. s'di as për veti, më çka i duhet shkolla. Po jo me për veti. Kallal, kallal, veç pa kryeplaki don me çelë shkollë mësusës? Po me mësusës në një shkollë do kemi ja çelë. Ka dalë. E, A, kishte thonën që na me mbledh... Ma bre fol mo. Se ka dale. Kishte thonën që na me mbledh krejt katunin e me na urdhnu neve me i çu fëmijët në shkollë te ajo. Fëmijët e tonë me çu te mësusi. Te mësusi. Mi bon si mësusja. Jo, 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 jo. Go. Mendoj që ma mirë është me fol me kryeplakin. Me kryeplakin. Se Nashta i di ai do punë të muhabet, po sa të na kallxu neve. Unë e nita që kryeplaki don me çelë edhe spital. Spital? Jo kryeplaki, kryeplaki mësusës me çelë spital. O, veç emrin spital e do me çelë se dreqi shka është ajo, sa ajo veç do më doket me na trullav neve që kështu të ecë. E tash, po do me na i marrë gratë e mi mledh atje me një ven, Mos me ditë na çka folmi dhe masanej na ha kuku për neve. Jo çka folmi na. Pa e di pse ja çel atë spitalin. Ha? Që të mbledhen gratë e na mos me ditë çka janë tu fol gratë mes veti. Fmijt na i mor, gratë na i mor. Se s'po dina na mi çu gratë e mi, po, veç ajo me na i mor. Do kanë burra, na mi kqyrë gratë, çka kanë, çka s'kanë, me çu asaj. Ku do me na bo bela ky kryeplaku? Ja, më duket se edhe kryeplakit ja qiti mend krejt. Ai, kish marrë. Përsa. Plak, plak, apo. Hajt, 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 hajt. Hajde. Hajde, urdhno, urdhno. Më thonë e erdha ma shumë me të kërku folje e me të lypë me na bon hallall, se jemi kërit me ty, se nashta na dhe pak pa shkollë e pa dije, jemi marrë me fjalë të huja, të hallkut që kanë thonë. Nuk ka dert, më vjen mirë që e keni kuptu edhe jena marrë vesh. Unë jam shumë e gëzume që e çelëm qët ambulantë edhe klasën. Nëse do me ta bo hallall, bjere çikën n'shkollë, e kurgjë nuk du ma shumë. Nuse na pej sot krejt kemi me të ngu. Veç ishalla edhe çika jem bohet si ti e i nimon katunit diçka, po edhe na kena me ju nimu sa t'mujmë. Na e bën hallall. Veç me të mira. Fisnike. Nuk e di a kam ftyrë me dalë përpara. Po qysh jo, keqkuptimet ndodhin. Si u bo nusja jote, a është ma mirë? Mirë, mirë është, mirë. Falë juve, shumë ma mirë është. Nuse na fal. Se na tu u marrë me adetet e kakmotshme, i kishmi marrë në qafë edhe gratë edhe fmijtë edhe, edhe krejt. Për çikën nuk ki nevojë me më thanë se I kam thanë unë veç. Edhe u trenu prej gëzimit kur i thash që kam ardhë te ju me mësu. Se ju u banat edhe shpëtimtare edhe mësuse e krejt katunit. Na i ban hallall edhe njerë mësuse me që me të mira. Artan? Vlla. I thash edhe grus tane me ma ban hallall. Na fal edhe ti neve se tu u marrë me muhabetet e katunit, të kemi hip në qafë edhe ti. Na i ban hallall vlla. Se prej sot ta dish që ka me kanë si motra jonë. Mirë vlla. Rregull. Po qoftë e kalune për zonjën tane, e ishalla don Zoti e bëhet mirë. E krejt në Me që me të mira. Po për të mirë. Po. Hajde, urdhno. A e kuptove ma në fund pse kom shku nëpër shpia? Veç një sen nuk ta fali nuse. Se nita që Artoni kish desht me m'vra e ti e kishe nalë. Nuk o dasht. Besoj që e kum lyp unë qatë plumb. E s'ka pas faj. Se unë nuk kisha konë me jetu me qëto mend që i kum pas. Lej, mos fol ashtu. Krejt kanë ngatresa e keqkuptime. S'keni faj edhe ju. Ky regjim me qëllim i ka lanë njerëzit tonë pa shkolla, pa mësus, që me met në errësirë, e m'u marrë veç me ngatresa. Nga këto, ti nuse meriton ma shumë. Na ke pshtu edhe njerëz të shpisë, edhe mu më kapi zori me grun teme e nuk pata qare pa ardhë këtu. Ka dashtë Zoti që une vetë me u përballë me budallallëkin tem edhe me turpin tem që e kam. Harroj krejt çka ka ndodhë. Veç fëmijët mos i nalni prej shkollës. Që ky popull del sa ma shpejt në dritë. Ma ban hallall edhe njëherë mësuese. Me të me të mira. Me të mira. Ditën e mirë.